mbrëma, ma përshëndetje të dashur teleshikues, jemi në emisionin Ana Sportive, si çdo javë që transmetoj këtu në RTS Gjirokastra. Ndryshe nga emisionet e tjera, unë sot do të merrem me një tjetër temë, me një temë që ka të bëjë me lojrat e voleybollit dhe të basketbollit, të cilat më në fund kanë parë dhe dritë në fund të tunelit pasi rrezatimi i tyre ka munguar për shumë vite. Dhe bëhet fjalë për sportin e voleybollit dhe basketbollit, ku siç dihet është një projekt i Komitetit Olimpik dhe Bashkisë Gjirokastrës. Sot në studio kam tre mësueset e edukimit fizik këtu në Gjirokastër. E filloj me Alketa Pucin, mi mbrëma mise ka arru, Roberta Grabova, mi mbrëma mise ka arru, dhe Visa Gjakollari, mi mbrëma mise keni arru. Atere, përnis me ju, Alketa, këtë emision të sotëm. Si do ta shikoni këtë projekt të Komitetit Olimpik dhe Mbështetjes së Bashkisë për këtë lloj sportes që, si thash, dhe pak më parë kanë qenë të humbura të figura këtu në Gjirokastër? Po, kjo është një projekt i organizuar, siç e tha dhe ju, nga Komiteti Olimpik në bashkëpunim me ZVA-t dhe bashkin. Është një projekt që arriti rezultat. Në fillim ishin pak vështirësit në fillimin e grupimeve të fëmijëve për të realizuar këtë projekt. Po, gjatë këtyre 6 muajve që u realizua këtë projekt, pati rezultat. Fëmijët filluan ta kishin me dëshirë lojën. Kjo ishte një nga nismat më të goxha të arirra për të rikthyer sërish në qytetin ton sërish basketbollin dhe voleybollin, i cili ka humbur ndër vite dhe cila nuk kishte, domethënë, vazhdim të mëtejshëm. Pra, kjo është diçka shumë e mirë për, jo vetëm për fëmijët, të cilët atë pjesën e kohës së lirë ata merren me sport, ja dedikojnë sportit dhe jo telefonave apo gjërave të ndryshme që kanë tani pjesa më e madhe fëmijëve, por merren me sport. Siç e tha dhe shoqja pak më parë, ne në fillim kishim ato vështirësitë sa fëmijët u regjistruan sa u bën. Juve e visa trajnoni në voleybol apo basketbol? Basketbol. Pse pikërisht në basketbol? Kjo është, basketbollin e kam çik tradit nga familja, të trashëguar nga baba im, dhe vetë jam marrë me basketboll, të cilën tani vazhdova dhe shkollën e lartë për Universitetin e Sporteve të Tiranës, dhe jam rikthyer sërish në qytetin tim dhe vazhdoj të jem mësuese e edukimit fizik në shkollën në vjeçare Kodo Hoxhi, dhe në përmjet kësaj nisme riktheva sërish basketbollin në qytetin tonë. Është një nga, si që thash dhe pak më lartë, është një nga nismat më të mira që ka bërë Komiteti Olimpik në bashkëpunim me bashkinë dhe ZVA-n, që ne kemi goxha mbështetje nga të dyja, dhe nga bashkia dhe nga ZVA-ja, për këtë nismë që është marrë. Kjo nismë do të jetë në vazhdim. Neve kemi bërë regjistrimet për vitin tjetër 2023-2024 të fëmijëve. Kemi kohë për të kaluar tek e ardhmja, sepse projekti nuk do jetë një projekt i ndaluar, po kemi, po do ketë një vazhdimsi. Po. Roberta, juve jeni mësuese edukimit fizik në shkollën? Kodo Hoxhi. Në veçare Kodo Hoxhi. Edhe unë kam këtë ekipin e vajzave dhe të djemve. Kemi 6 muaj që e ushtrojmë këtë nismë që kemi marrë dhe shpresoj që t'ja dalim bam. 6 muaj ka filluar ky projekt? Ky projekt ka 6 muaj. Në fillim me ato vështirësi, në fillimet e para me ato vështirësi. Cilat kanë qenë vështirësitë? Që cilat kanë qenë? Bindur pak fëmijët që t'i hiqim nga telefonat, nga interneti, nga rrugët, si i thonë, edhe t'i afronim. Me atë bindjen tonë, i afruam, fëmijët vinë, janë të rregullt. Stëvitemi 3 herë në javë, të hënë, të mërkurë, të prëmte, si vajza dhe djemt, në palatin e sportit. Edhe tashti jemi tek tereni sportiv i shkollës Kodo Hoxhi. Deri tani kemi ecur, jo shumë mirë, mund të them, po mirë. Në që kuptim nuk keni ecur mirë? Çfarë ka shkuar? Edhe periudhë dimrit, nuk ka shkuar edhe periudhë dimri, sepse ata janë dhe në përkurse private, gjë që pengoheshin që të vinin vazhdimisht tek neve. Kurse private për lëndë të ndryshme. Për lëndë të ndryshme që venin anglisht, dhe neve nuk mund t'i thoshim dot që lër atë dhe hajde tek neve. Megjithatë, fëmijët ne janë bindur, stërviten, a vinë me uniform, janë të rregullt, janë të sjellshëm. Jemi të kënaqur, jam me kënaqur për vete.
Ku e keni gjetur mbështetjen? Ne mbështetjen e kemi gjetur tek bashkia e. Pyetja është për bashkën për të treja. Ah, në rregull. Jo, nuk ka problem, mund të bëj gjëra për të zëvarja. Një të rëndësishëm tek koordinatori. Krijoi edhe krijimi bazës materiale e uniformave sportive, që u paisën pothuajse nxënësit me të gjithë bazën materiale me uniforme, topa. Si fillim ata e filluan me vështirësi, po pastaj duke vazhduar stërvitja, duke filluar ndeshjet, kampionatet, duke filluar që ata të dilnin dhe të bënin dhe ndeshje, atëherë e filloi që kjo nisëm t'i tërhite më shumë ta fëmi. Dhe u bën pjesë e ekipit dhe filluan që të hinin tek ajo gara e ndeshjes, të fillonin që të luanin me njëri tjetrin, me ekipin kundërshtar. Dhe kjo që një ide shumë e mirë, këta i largoi nga telefoni. Dhe ishte një diçka, një nisëm shumë e mirë. Dhe kjo që edhe në bashkëpunim me stafin me këta të luftëtari. Gjithë drejtuesit e luftëtari. Administratori Fotit Kristilli, besoj, Fotit Kristilli, që i cili ra një ndimes të madhe të ki projekt. Dhe gjithmona përgjigje me ato problematikat, pak problematikat që ne kishim kur hasnim në një vështirësi, për shumë të palati sportit ose të këto të tjerat. Dhe që një bashkëpunim, ki 6 mujor që një bashkëpunim shumë i mirë dhe fëmija dolën të kënaqur dhe shpresoj që të vazhdoj për sëri. U shtoni kryesisht basketbolin? Unë jo, volejbolin. Po. Bërëm ndeshjet midis qarkut. Sa shumëri, po themi, janë 15 janë ekipi i volejbolit të femrave dhe 15 çunave. Mosha është ndryshme apo jo? Po, moshat jo, mosha është e përcaktuar. Më shumë si synim ky projekt kishte nga klasat e 6-ta duke filluar, që nga klasat e 6-ta tek të 9-tat dhe pastaj vazhdonte te gjimnazet nga vitet e para tek të 3-tat. Përzgjedhja u bë në bazë të klasave, si fillim kush kishte më shumë dëshirë për të organizuar në këto ndeshje, në këto lojra. Tani me kuptimin e kësaj loje tani neve filluam dhe t'i përzgjedhim tani sipas moshave që ta fillojmë, që nga e 6-ta, sepse fillimi kurdo herë është gjithmonë i vështirë në kohën e përzgjedhjes. Kurse tani e shohim që pjesëmarrja është shumë aktive, kanë dëshirë shumë fëmijë që të regjistrohen, pavarësisht kufizimeve që janë. Megjithatë ne prapë kemi mundësinë që t'ua krijojmë qasjen fëmijëve dhe del një diçka e bukur. E visa, je brezi, po them, i fundit, besoj që kem qenë pjesë e luftëtarit apo në basketbol. Po, 2008-ta. Urdo? 2008. 2008-ta. Po. Cilat janë ndjesit tuaja të sotme me atët kohës kur ju keni qenë vetë aktore në parket? Për mua ka qenë është një emocion të rikthej sërish sportit, do me thënë dhe të jem unë ajo që po bëj rikthimin e sportit dhe basketbolit në qytetin tonë, dhe është një emocion i pa diskutushëm, do me thënë që unë e riktheva sërish, do me thënë isha një ndër trajneret që ne jemi të basketbolit për rikthimin e basketbolit në qytetin tonë. Është një emocion i veçantë, uroj që këtë sport ta vazhdoj dhe të bëj ekipin sërish të rikthimin e ekipit të luftëtarit si për femra dhe për meshkuj. Ju të treja si mësuesit e edukimit fizik, po themi, paguheni brenda orarit punës apo jo? Ja. Pyetja është, kjo që ju bëni pas mësimit është një pagesë për juve apo është thjesht çështje pasioni e dëshire? Përveç çështje pasioni e dëshire që është kryesorja ajo, është dhe pjesa e pagesës që është pjesë e projektit, por kokshi. Dhe kjo është një arsye më shumë që ju t'jeni më shumë të përkushtuar. Por është pasioni e para, pastaj vjen pjesa, sepse në moment që ti nuk ke pasion atëherë ti atë punë se bën dot. Nuk e bën dot, domethënë. Pasioni është ajo që të bën. Ju beta keni qejf dhe atletikën apo jo? Unë kam qenë atlete kategorisë së parë në garën e 100 metreshit dhe në 200 metra. Familja ime e ka traditë sporti sepse vllai im ka qenë ish futbolisti luftëtarit, të sot nuk jeton më. Ka qenë 20 vjetë në bëjtë së luftëtarit. Odise Grabovën? Po. Një futbolist që pak i ka dhe luftëtarit? I ka dhe shumë dhe ka qenë dhe me shpresën e kombëtares. Po, jeta papritur e mori në
undan nga jeta në një mosh fare të re. Unë kam qenë atlete, kategorisë së parë në 100 metra, kam qenë e trajtuar në shkollën e mjeshtrisë sportive të Durrësit me 112-7, kategorinë e parë për të rritura, ndërkohë në isha vetëm 14 vjeqe. Atere edhe 200 metërshim. Në thërë nisha në një shkollë të mesme të Durrësit, profesionale, ta mam të... Nuk tonë kota atletika është mbretëresha e sporteve, pa që në atlet, edhe atlete nuk bësh futbolist. Është i rëndësishëm këj komponent dhe në futbol apo jo, Berta? Atletika ndikon shumë të futboli, në qo se si atlet nuk jasë futbolist. Vëllajim që dhe shumë atlet, që e shumë i mirë dhe në atletik, që qëtë futbolist. Janë të lidhura. Janë të lidhura, sportist të lindë, dhe mu nuk bëhesh. Si janë të lidhura, atleta? Janë të lidhura, sportet po. Sportet janë... është e lindur, vërtet. Po, i ka ato refleksi. Sportet janë të lidhura, paka shumë me njëra tjetërën. Atletika, me futbolin, me lojrat, kanë lidhje me njëra tjetërën. Se duhet të kesh kaftësin, të kesh... të bësh një sportist e mirë. Plus që është edhe puna, dhe puna është kryesore. Është dhe talenti, po dhe puna, duhet që të përkushtohesh me punë. Po, më shumë është talenti. Më shumë është talent. Po, duhet dhe me punë. Duhet të kesh të dhëna. Sa do të punosh, po s'ka fëmija ato reflekset, po s'ka të dhëna, nuk mund të bësh dot. Me që se jemi të këto dy loj sportes, të volejbolit dhe të basketbolit, juve si mësuse të edukimit fizik, qëfar transmitoni të këfëmijit, qëfar regjimi kërkoni, si duhet silen brënda, po themi, orarit të stërvitjes, jashtë stërvitjes, po dhe në parket? Në basë... Natyrisht që ka ca... Ka disa regula, po. Kritere që një të bësh volejbolist ose basketbolist, duhet kesh një regjim, duhet kesh një kulturë sportive. Po, zakonisht sportit do disiplin, do disa regula që të bësh një sportist i mirë, duhet në ratë të parë të kesh disiplinën, të përshtatesh urdrave të trajnerit, pra të përshtatesh në stërvitje, të bësh ato gjëra që kërkohen, që të kesh rezultat. Dhe kjo paka shumë filloj duke u arritur me punë, filluan që ata t'i futen lojës dhe t'i futen stërvitjes me shumë dëshirë dhe ka dhënë dhe rezultat. Nga kjo kemi konstatuar në që gjatë ndeshjeve që kemi bërë, kemi zbuluar edhe disa lojtarë, disa talente që janë të aftë për shumë, në qofë se në një të aftë me kryohet ekipet zinxhirë të luftëtarit që do na përqendrohet shumë që të kryohet, dëshirojmë të bëhet. Me anë të këtij projekti u spikatën pak a shumë disa nga talentet që mund të jenë e ardhmja e këtyre ekipeve zinxhir dhe pse jo dhe të bëhet dhe ekipet e volejbollit, basketbollit. Kemi besim. Me këto që po thoni, më fal Alketa, me këto që po thoni ju jeni besim plot se ka fëmijë, po ka perspektivë. Ka fëmijë. Ka si në volejboll dhe në basketbol. Po, ka fëmijë që talente. Kanë shumë dëshirë dhe punojnë dhe biles gjithmonë na thonë që kemi stërvitje, e kanë me shumë dëshirë, me shumë pasion. Dhe shpresoj që po të vazhdohet kjo nisëm, po të vazhdohet kjo punë që është bërë, po të krijojnë dhe disa ambiente më shumë, se jemi pak të kufizuar nga ana e ambienteve, them se do eci dhe do kemi rezultat për krijimin e ekipeve. Në Kirokastër se ka pas tradit edhe lojnat me dorë. Babai e Visës ka qenë trajneri i luftëtarit i vajzave dhe ka patu një ekip të përkryer. Ai punon dhe ka qenë dhe profesori im në shkollë. Njeri, po. Djesë past, njeri që vinde në mëngjes në shkollë dhe ikte në darkë shumë punëtor, shumë i sjellshëm. Me sa më kujtohet, profesori ka qenë tek Kotë Hoxhë. Po, e kam pas edhe tek Kotë Hoxhë, dhe unë e kam pas profesor dhe nuk i thërrisja kur në emër. Edhe më thoshte gjithmonë që Berta ne jemi kolegë, për mua ngel është profesor, i thoshje. Po jeta papritur dhe atë dhe vëllantimin ndau në një moshë të re. Evisa, po bëj një pyetje të thjeshtë, po e marrë nga basketbolli. Çfarë duhet të mësoj fillimisht një fëmijë, po themi, që ka dëshirë të bëhet basketbollist? Atëre, të ikë një fëmijë gjithmonë... Pyetja është dhe për ju të dyja, për volejbollin. E para është ana disiplinore që duhet të jenë sa më të rregullt, sa më bashkëpunues, sepse ekipi basketbollit ka atë që kërkon bashkëpunim në grup. Pra, është një loj, është një disiplin që ajo të bënd që ti të jesh gjithmonë
shumë bashkëpunues me shokun tënd të ekipit, në qoftë se ti bashkëpunon Harin dhe Fitorin, Harin dhe suksesin dhe Harin shumë më lart. Pra, në moment që ti je individualist dhe je vetëm për vete, atëherë nuk harin asnjë gjë. Pra, është gjithmonë bashkëpunimi në grup, bashkëpunimi me njëri tjetrin, bashkëpunimi në çdo anë të asaj. Pra, është çdo gjë lidhet me anën disiplinore. Do të nisja nga A-ja deri te Z-ja. Çfarë duhet bëj? Si duhet fillojë një fëmijë basketbol? Atëherë, fillojmë me pjesën e pasimit, kapjes së topit, elementet teknik dhe metodik, duke filluar nga më e thjeshta tek gradualisht tek më e vështira. Pra, duke kaluar vitet, ata fillojnë dhe, pra, un kam filluar, sepse un kam pasur atë që i kam marrë fëmijët në klasa e 6. Të cilët kam filluar jo me pjesën e kapjes së topit, si duhet ta kapim topin, si duhet ta pasojmë, gjuajtjen, triblimin, tre hapshin që janë elementet kryesor në basketbol, pastaj ajo është pjesa e sulmit e mbrojtjes, bashkëpunimi me njëri tjetrin, si duhet shkathësia që ata duhet të kenë me njëri tjetrin në pjesën e basketbolit, sepse basketbolit vjen, mos them, i dyti pas shaut në ana e pjesës mendore që ti duhet të jesh i shkath në veprimet e tua dhe ta bësh atë ushtrim që duhet të zhvillosh, atë element që ti duhet të zhvillosh. Dhe tabela elektronike aty thot sekonda e kaq. Po, brenda atyre sekondave ti duhet të harish të bësh pasim, triblim, mbrojtje, sulm, gjuajtje, tre hapsh, janë të gjitha elementet të ndërthurë brënda 24 sekundit të asaj loje. Përveç se anës metodike që ne mund t'i mësojmë fëmijët se si ti realizojnë lojën ose si ti mësojnë ato elementet, një ndihmës së madhe në nga ka dhënë dhe Komiteti Olimpik duke nga krijuar një stërvitje javore, do më thënë nga ka hedhur një stërvitje javore javë pas jave duke mësuar. Po jo trajnim. Dhe trajnim kemi bërë, dhe trajnim... Se mi ka bërë, po, jo, kemi bërë dy trajnime. Kemi bërë dy trajnime, dhe nga ana praktike dhe nga ana teorike. Gjithashtu edhe në kanë dërguar një stërvitje javore, do më thënë program javore, se si mund të organizojnë një loj stërvitje për të realizuar më shumë rezultat, duke fillua nga me e thjeshta, tek me përbëra, do më thënë duke i mësuar elementet gradualisht, se kuptohet vështirësia e punës tek fëmijët, është pak e vështirë, se ata vërtet tek ora edukimit fizik mund të i kanë bërë këto gjëra, po është ndryshe një orë mësimi dhe ndryshe një orë stërvitore. Dhe duke na ndihmuar me të dhënat që na kanë dërguar, do me thënë që javë pas jave, programin se si mund të organizonin një stërvitje për të realizuar sa më mirë dhe për të mësuar sa më mirë këto regullat e lojës, që fillojnë dhe të loja e volejbolit, ato fillojnë që nga mënyra e pozicionit, si të qëndrojmë në fushë, mënyra e mësimit e elementve teknik, që në fillimi mëson në tek muri me pasa me njëri tjetrin, duke i zhvilluar ato me seanca nga 8 minuta na 8 minuta, pastaj duke i bërë ato demonstruar për balë njëri tjetrit, dhe pastaj paka shumë futeshin në loj, po në fillim fillojnë duke mësuar me elementet dhe pastaj duke kaluar tek loja, pak nga pak. Ky projekt, thamë, fillimisht nuk do t'jetë stacioni fundi tani që jemi, apo jo? Cile është e ardhme këtë projekti? Si është programuar? Qëfar shikoni juve në të ardhme? Ky projekt do të vazhdoj edhe 10 vjetë. 10 vjetë? Me sa dim. Për një 5 vjeqari jam e bindur që do vazhdoj, po themi dhe për mëtej. Kemi bërë këto si shta dhe këta trajnimet, jemi pajisur me certifikat trajnimi, që të trejane edhe kolegët tona. Përveç neve dhe janë dhe të disa kolegët të tjerë. Të përfshinë në këtë projekt, janë dhe kolegët të tjerë. Pa përsi, sa është numri i të afruarve në komitetin tuaj? Po, tre jemi të, katër jemi të volejbolit. A janë afro 8 trajnjerë gjithsej, 4 basketbolit, 8. Duke e gërshëtuar nga 9 vjeqaret dhe kalon të kë gjimnazit. Gjimnazit dhe 9 vjeqaret. Duhet jenë diku të 100 dhe ca fëmi që janë afruar, sepse për çdo ekip janë... Çdo trajner ka 30. 15, 15 vajza. Ka, ikje ka dhe prurje. Diku të 100 dhe fëmi të afruar në këtë volebole. Më shumë, do me thënë, sepse ne ka dhe një të mirë kjo pjesë, sepse vërtet ne kemi vetëm thjesht 15 që duhet jenë, por ndërkon në komitetin a ka dhe...
Po, na ka dhënë dhe mundësinë që të kemi dhe vullnetar brenda kësaj këtij numri që ne na kanë caktuar. Pra, mund të vësh dhe diku te 5-10 vullnetar, gazetar që mund t'i ofrosh që dhe fëmia të ndihet mirë, se ka dhe nga fëmijë që ti thua për momentin nuk mundem dhe ti ofron një diçka tjetër për ta patur afër dhe për mos u ndier fëmia keq. Gjatë pjesë fëmijëve që ndonjë fëmijë që ikën gjatë rrugës i themin ne ka dhe ndalesa. Po. Edhe bie ata që janë rezervë. Jo special, unetare, e zvëndsoj me një tjetër. Po. Kanë këtë të mirë, më që kanë kryuar të pjesën po, që të kemë fëmijë. Gjirokastra sërish do të afitoj këtë tradit. Që të jetë projekti për para? Po. Gjelemi tek gjithmonë do shojmë për para. Çfarë kërkohet? Ju thot që keni mungesa, po themi deri diku të ambientit. Po, ambienti është gjë kryesore që ne kemi sepse jemi është vetëm pallati i sportit dhe palestra e shkollës Koto Hoxhi ku zhvillohet volejbolli në pallatin e sportit dhe basketbolli në pjesën e palestrës së shkollës. Për momentalisht jemi pak, a kjo do të vazhdoj deri në përfundim të vitit shkollor dhe fëmi do rimarin pushimet dhe në shtator do rifillojnë sërish stërvitjen për të vazhduar më tej këj projekt. Janë dhe grup, janë me grup moshat të ndryshme, ka dhe grupe të vogla që fillojnë që nga fillorja, klasë 3, klasë 4, tani u fut si projekt dhe kjo është për në shtator si projekt. Fillon në shtator. Tek mosha 8-10 vjeçare. 8-10 vjeç. Po, është e njëjta disiplinë, basketbol dhe volejbol. Po, që të përfshijë. Por mendohet që të rihapet edhe futbolli. Pra, për të futur edhe futbolli në pjesën e këtë projekt të përfshihet pak a shumë gjitha të ndryshme, të përfshihet grup mosha të ndryshme. Jo, futbollin e mendojmë se ka një akademi dhe po, ka një akademi. Që funksionon e futbolli. Po. Por mendoj të rikthehen pothuajse të gjitha sportet, disiplinat sportive në bazë të mundësive që ne kemi në qytetin tonë. Por që shpresoj që të rikthehen të gjitha, të kemi pak a shumë të gjitha disiplinat, siç është futbolli, basketbolli, volejbolli, pse jo dhe atletika, pse jo dhe disiplinat e tjera të sportit, është diçka shumë e mirë që dhe ne fëmijët i mbajmë në kuadrin e sportit të kenë të jenë më shumë. Pse të umbasin, e ka pas tradit vite të shkuara. Çfarë fitojnë këta fëmijë sot? Kjo është pyetja. Të harrojnë telefonin, thamë apo jo, të harrojnë. Ajo është kryesoria që të harrojnë rrugët. Në radhë të parë ata organizohen, kanë një frymë bashkëpunimi me njëri tjetrin. Në qoftë se do zhvillohet një ndeshje e bukur te pallati i sportit, atëherë këta do tërheqin dhe shokët e tyre që do vinë ta shikojnë dhe futet një frymë e mirë tek fëmijët që të largohen atë celularët, të largohen nga rrugët që nuk është mirë që ata të qëndrojnë duke dhe miren me një diçka që ka shumë vlera për si nga ana shëndetësore e tyre dhe nga ana sociale se dhe nga ana kulturore. Se ne pak a shumë kur kemi krijuar ato ndeshjet, kemi pasur që kanë ardhur te pallati i sportit ose edhe në ato fazën stërvitore që pak a shumë ne kemi bër, kanë ardhur dhe e kanë ndjekur atë fazën stërvitore, u ka pëlqyer. Dhe ka qenë familja, më falë, mësuse, po. Ka qenë familja një shtys për këta fëmi për të marrë me këto loj sportesh? Po, po, pa, dhe familja në prindërve as kush nuk... Penges fare, nuk keni patur të tira. Jo, kemi pas bashkëpunim, për kundrazi dhe familjarët kanë ardhur gjatë ndeshjeve, i kanë shoqëruar fëmijët dhe janë plotësisht të kënaqur për... Në çfarë aktivitete si jeni përfaqësuar juve në basketbol, ndoshta edhe ju në volejbol? Me kë keni luatur si? Atëherë u bë ndeshjet brenda qarkut, brenda qytetit ton. Pastaj ekipi fitues shkoi dhe bëri ndeshjen nëpërmet dhe pas ndeshjes së përmetit ne kemi ndeshjen në qarkun e Vlorës për qarkun e Gjirokastrës. Pra, e njëjta gjë është dhe për volejbolin. Pra, ne së javës tjetër volejbolli do të shkojë në qytetin e Vlorës për të ndeshur. Ndeshemi. Po, dhe në datën 1 dhe 3 janë disiplina e basketbollit. Ndeshemi me nënvjeçaret, me një shkollë. U zhvilluan ndeshjet midis qarkut, volejboll të shkollave nënvjeçare dhe të shkollave të gjimnazit. Kush fitoi në qarku Gjirokastër? Kush do fitues? Fitues për ka dalë Koto Hoxhi dhe fituese për Djemt ka dalë Urani Rombo. Ndërsa nga gjimnazet doli Asin Zeneli. Djemti trenoi
Trenoni ju apo jo? Edhe vajzat dhe djemë. Dhe ndeshja u krijua. Vajzat e 9 vjeçares, Koto Hoxhi urani rumbo dhe fitoi, Koto Hoxhi mori kupën, se udhan dhe stimul, do me thënë çmime, po kupa. Po themi çmime simbolike. Po jo, kupa, kupa. Po, kurse për çmime morali po themi. Për çunat u ndeshën përsëri Koto Hoxhi urani rumbo dhe fitoi urani rumbo. Dhe tani në Bast u krijua pastaj në Bast të qarqeve. Erdi Tepelena dhe Përmeti, u krijua prapë te Pallati i Sportit si tip kampionati dhe në volejbol fituan përsëri çunat e u afruan Urani Rumbos. U afruan po themi sportdasit në Pallatin e Sportit. Po, po, po pjesëmarrja ishte ka pas masivitet shumë. Pjesëmarrja ishte biles kishin ardhur edhe tifozë nga Memalia, nga Tepelena që shoqëruan fëmijët e tyre, po ndeshja që shumë e mirë kishte goxha spektator edhe po pjesëmarrje edhe fëmijët ngelën shumë të kënaqur sidomos pjesa kur ata fituan që ngritën kupën. Domethënë ishte një diçka shumë pozitive për fiton Gjirokastra po ndërsa tani ndeshjet e radhës janë qarku Gjirokastrës, Vlora dhe Fieri do mblidhen për basketbollin në qarkun e Fierit do zhvillohen ndeshjet kurse për volejbollin në qarkun e Vlorës. Dhe atje do zhvillohen ndeshjet dhe besoj se dhe atje do shpallet kampioni kushdo ta fitoj. Në datën 31 është volejbolli, kurse në datën 1-3 janë basketbolli. Basketbolli. Janë të rëndësishme këto çmime, këto ngritje kupe, apo rëndësia ka më shumë rëndësishme. Masiviteti, si e quani ju? Janë të rëndësishme, sepse fëmija si jep një stimulim për të për mos a lënë në mes atë çfarë ata nisën, për ta vazhduar më tej dhe duke i dhënë një fitore, po mos harojmë që fëmijët duhet i mësojmë edhe me pjesën e humbjes, sepse po mësuan gjithkohon vetëm egoist me pjesën fitore-fitore, duhet të mësojnë edhe me pjesën që në sport ka dhe humbje, ka dhe fitore dhe në të dyja janë pozitive. Në momentin që ne humbasim, duhet të kemi akoma shumë forcë për të punuar më fort, për të arritur më lart, e njëjta gjë ndodhet edhe me fitoren. Pra, fitoria ju jep akoma dhe më shumë pozitivitet dhe më shumë kurajo për të vazhduar fëmijët më tej. Berta, për ta mbyllur emisionin, sepse bendoj se i trajtuam ato më thelbësore, nëse keni diçka të veçantë mund të shtoni. Për ta mbyllur emisionin, çfarë kërkoni nga vetja dhe çfarë kërkoni tek fëmijët? Te fëmijët në radhë të parë duam disiplinën. Tek ata gjë që nuk na ka munguar, edhe te vetja tonë sa më shumë punë. Sa më shumë djerë sa tje. Është, po themë, i barazvlefshëm përkushtimin në orarin e mësimit dhe përkushtimin, po themë, në palestër, në parket të fëmijit. Ose ju ku këmguni më shumë? Ne. Në tërvitje që ushtroni në bazdite, apo edhe në orën e mësimit? Jo, dhe në orën e mësimit, sepse ne e kemi atë pjesën e punës tonë. Në orën e mësimit dhe aty kemi punën tonë, si i thonë. Edhe pjesën e stërvitjes, nuk i lëm të dyja, as njërën dhe as tjetërën. Asketa nuk e di. Janë, po, janë të gërshetuara, po. Jo, kjo është një, po them një... Po, janë të dyja të gërshetuara që se cila ka pjesën e saja të punës, që duhet që të dyja të përgjigjesh njësoj, po edhe të kjo pjesa e stërvitjes, ne përpiqemi që të krijojmë një ambient sa më të... Më falë, sa është orari i stërvitjes? Një deri një orë gjysmë. Një deri një orë gjysmë. Ndoshta kjo është dhe e kufizuar nga ambientet. Po. Është pak e kufizuar kjo pjesa e orareve se siç e tha dhe kolegja më përpara 3 orë në javë? Po, 3 orë në javë. Është 3 herë në javë. Fëmijët janë të angazhuar edhe në kurset e tjera dhe kjo pjesa na penalizon një çik se duhet që të përshtatim oraret që pjesëmarrja të jetë aktive, se duhet që 3 orë në javësh, po duhet që fëmija ato 3 orë të viti përkushtohet, mos të ketë mungesa, se po të atë e kaloi, për shumë të neglizhoi stërvitjen, atëre nuk do kapi ato. Me gjitha të... është një shprehje në futbol, po e le një ditë lë kajtite, po e le këtë në kajtite. Po e le një ditë lë një javë, po e le një javë të lë një muaj, dhe po e le një muaj të lë një vitë. Kjo pjesa na penalizon një qikë, se të këto orare... Tamam si shduhe. Si duke të jeni tamam
të kësaj fushë edhe pse e ushtroni voleybollin dhe basketbollin. Jo, keni disiplina ime është atletika, nuk e them. U kshu, jo, se kisha vetëm për ju, po, Roberta. Po, kshu e kisha në sportin tim e kisha po e le një ditë, më kish lënë një javë, po lash një javë. Në të gjitha sportet është, në të gjitha sportet është, po sidomos te kjo është. Po, jo, të gjitha sportet e kanë atë se po neglizhove dhe po e le sërvitjen, atëherë do kesh dëmtime, do kesh në tërheqje. Po. Fjale fundit. Atëre, një falenderim pastaj për juve që na dhatë mundësinë që ne të ishim këtu sonte. Jo, sot. Kjo është, po themi, misioni jonë, detyra jonë për të prap në informuar, për atë për treguar atë çka ka filluar këtu në Gjirokastër. Një falenderim për juve, një falenderim gjithashtu për ZVAP-ën e Gjirokastrës që na mbështet bashkim dhe për koordinatorin e qarkut të Gjirokastrës Foti Kristidhi që nuk sa herë që ne kemi diçka, ai nuk përton për të na ndihmuar. Dhe për të na gjendur për çam para komitetit olimpik që mësoi projektin për të realizuar projektin, gjithashtu edhe bashkisë që krijoi ambientin dhe shpresoj që gjatë këtij viti do ketë prioritet më të mirë që për krijimin e ambienteve të kushteve më të mira. Pra janë të gërshetuara të gjitha këto falënderime vjen që nga fillimi i projektit, kush e dha mendimin për krijimin e këtij projekti, edhe bashkëpunëtorëve të gjithë njëri pas tjetrit që te ZVA-ja tek bashkia. Pastaj edhe puna jon. Dhe uroj që edhe këtë qytet mos t'i humbasi tradita. Pjesëmarrja aktive e fëmijëve, edhe bashkëpunimi me prindrit që të filloj prapë të dëgjojmë ato broritjet në pallatin e sportit. Po, po, po. Se kanë munguar apo? Po. Të paktën që nga vitet 2007-2008. Kanë munguar dhe kanë munguar. Madje pallati i sportit i kanë humbur dhe koshat apo jo? I kishin humbur dhe koshat. S'kishte kosha apo jo? Mirë, ju falenderoj shumë për çka fat për teleshikusit. Faleminderit. Dhe miru takofshin të rënashme.